pasur sigurisht me një nga zhvillimet kryesore nga politika e ditës. Arestina Skënderi ishte pranishme pikërisht në sallën ku vetëm pak çaste më parë unë shkrua edhe ajo që u cilësua si marrëveshja historike për bashkëpunimin për lokalet e vitit të ardhshëm mes Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë. Arestina, çfarë përmban kjo marrëveshje? Të përshëndes, Denisa, atëherë duhet thënë se ndodhemi në sallën ku mbajt marrëveshja midis zotit Berisha dhe zotit Meta e dyta si zyrtare. Duhet thënë se kjo marrëveshje ditën e sotme për zgjedhjet vendore të 2023-shit ishte e bazuar në 6 pika, ku pika kryesore ishte pikërisht për kandidatët për kryetar bashkie në zgjedhje, ku është cilësuar se do të dalin me kandidatë të përbashkët të cilët do të vindosen nga konkurimin e primare. Pika e dytë kishte të bënte pikërisht për referendumet, duke cilësuar si një nga mënyrat më të mira për që të qytetarët të shprehin të gjitha problematikat e tyre. Pika e tretë ishte pikërisht për këshillat bashkiake, e cila në fakt ishte paralajmëruar se do tjetë partia e Lirisë ajo e cila do të propozoj kandidatët për këshillat bashkiak dhe më pas aty ku ato gëzoi shumicën e votët të zgjidhen në zgjedhjet lokale të 2023-shit. Pika e tretë kishte bën të pikërisht mbi angazhimin që do të kenë sa i takon transparencës për këshillat bashkiak. Pra duke treguar se jo vetëm që do të futen në zgjedhje së bashku si koalicion, por kanë treguar se çfarë do të bëjnë pikërisht duke cilësuar mjaft të rëndësishme dhe këto këshilla bashkiak. Dhe pika e fundit ka të bëj me seancat publike që pritet të mbahen sipas zotit Meta dhe sipas zotit Berisha në këshillat bashkiake të gjithë bashkive, duke treguar se do të japin llogaridhënie dhe do të jetë transparent për të gjithë qytetarët. Dhe fundit kishte të bënte me angazhimin përmes nismave të përbashkëta institucionale për ndalimin e betonizimit kriminal dhe korruptiv të qytetarëve. Këto kanë qenë 6 pikat kryesore që ka mbajtur kjo marrëveshje ditën e sotme, e cila duket se u firmos me një gëzim, me një lumturi, pak të në qëtu shijej në dy fytyrat, pra të dy liderve të njërës së Partisë Demokratike dhe tjetërës së Partisë së Lirisë, e cila pritet gjithashtu të konkretizohet edhe me primaret që pritet të mbyllen para datës 4 dhjetor. Ndërkohë, Arestina, i lartë ka qenë interesi dhe nga ana e gazetarve për këtë marrëveshje të arritur sot. Për çfarë pyetën më së shumti zotin Berisha dhe zotin Meta, duke theksuar se nuk është marrëveshja e parë mes tyre, por e dyta në historinë e politikës shqiptare, le të themi, pas asaj të 2009-s? Po. Sigurisht përgjegjësia që ato do duhet të mbajnë edhe për situatën politike të cilët theksuan se gjatë viteve në vend ka qenë shumë kritike dhe vijon të jetë për qytetarët duke hasur probleme të mëdha ekonomike, por sigurisht edhe marrëveshjet që këto dy le të themi lider të forcave të tyre politike që kanë krijuar dhe tani më në opozitë kanë mbajtur ndër vite që prej vitit 2009 dhe më pas të pasuara zoti Meta me zotin Rama, por gjithashtu edhe zoti Basha me zotin Rama dhe Monika Kryemendhe Madhi me zotin Basha në 2021-shin. Zoti Berisha në fakt ka theksuar se do duhet që t'i arkivojmë, le themi, të gjitha dhe t'i lëmë pas të shkuarën dhe marrëveshjet që janë bërë sipas tij për hir të interesit publik. Dhe pikërisht edhe kjo marrëveshje ditën e sotme mbahet për këtë çështje, pra për hir të interesit publik, për hir të qytetarëve dhe për të rikthyer siç cilësuan ato demokracinë dhe ato pika të cilat sipas zotit Meta dhe zoti Berisha, zoti Rama në gjithë këto vite ka cenuar dhe demokraci në vendit. Ndërkohë që pikë tjetër kryesore ishte edhe sa i takon numri të bashkive që këto dy parti pretendojnë të fitojnë, nuk ishte një përgjigje Denisa, por u shpreh në optimizëm se opozita do të fitojë bindshëm në këto zgjedhje. Ka qenë edhe një pyetje në fakt nga unë sa i takon koalicioni që do duhet të zyrtarizojnë këto dy parti, pasi ligji ja detyron, le të themi, që këshillat bashkiak të kenë në mënyrë unike, pra jo vetëm një parti dhe se si do ta zgjidhin këtë lloj bashkëpunimi. Zoti Meta është përgjigjur se ditën e sotme nuk ka qenë çështje, pra për të përgjigjur pyetjeve teknike, ndonë se kjo është një pikë e rëndësishme për të parë se si do të vijojë ky koalicion deri në momentin që do të regjistrohet i tillë pranë KQZ-s. Dhe ne do të rikthejmë në këto momente disa prej deklaratave të bëra vetëm pak çaste më parë nga ana e zotit Berisha dhe zotit Meta në këto komunikim të përbashkët përpara medjave.